Të nderuar banorë të Dollnenit, unë jam Blerim Islami, bir i këtij vendi. E njoh çdo fshat e çdo rrugë të Dollnenit dhe di çfarë i mungon komunës sonë. Prioriteti im i parë është uji i pijshëm dhe kanalizimi. Si profesor i matematikës, besoj se ndryshimi nis nga arsimi cilësor, shkolla moderne, kushte më të mira për nxënësit dhe mbështetje për mësuesit. Dollneni ka potencial ekonomik, do të zhvillojmë industrinë e duhanit dhe do të hapim vende të reja për të rinjtë tanë. Forca jonë është bashkëjetesa dhe respekti i ndërsjellë. Me VLEN-in dhe me mua, zëri juaj do të dëgjohet. Një zë për Dollnenin. Voto numrin 7.